Mirë se Vision Plus, mirë mbrëma gjithëve. Mirë se vini në Visionin e pasdites. Do të jemi sot në pjesën e parë me një personazh i cili në fakt na hyri në zemër të gjithëve menjëherë sapo u bë pjesë i fermës VIP. Gledis Gegaj apo siç të gjithë tashmë e njohim Buçko. Ai me atë qetësinë e tij, por edhe pozitivitetin që e karakterizonte, i fitoi zemrat e të gjithë shqiptarëve dhe më pas në fakt do duhej që të shkonte në Arameras vetëm për shkak të një skualifikimi sepse ishte një gabim i tij duke mos pranuar rregullat e AGA-t. Megjithatë ka qenë besoj një eksperiencë e bukur për cilën Gledisi do t'na tregojë vetëm pas pak sepse do ta kemi që në pjesë të parë. Sigurisht ne do të diskutojmë për gjatë fermës edhe për mbrëmjen e kaluar, ajo që ka qenë le të themi një nga momentet më emocionuese të kësaj eksperiencë për të gjithë fermerët, të cilët u përfshin në një koncert e cila i ktheu pas në kohë duke performuar kënga më të ndryshme. Ka qenë një spektakël i vërtet, mund të themi, me angazhimin e të gjithëve, ata e morën seriozisht edhe ata që ishin më pak këngëtar duket se e shijuan performancën e tyre dhe ne do të flasim gjatë me miqtë tanë të pasdites. Sjellim në pjesë të fundit sa kaq një eksperiment social, se sa janë të ndërgjegjësuar qytetarët shqiptar për të ndihmuar një të moshuar kur aty i bjen pazaret që ka kryer. Ne do ta shohim të eksperiment në pjesën e fundit. Unë dua që fillimisht në fakt të falenderoj edhe Zenith Travel sepse duke qenë se jemi edhe në prag të sezonit veror kemi mundësinë tashmë që të gjejmë paketat më të mira, sa më shpejt aq më mirë, sigurisht për të patur oferta sa më të lira në vendet nga më të ndryshme të botës dhe në bazë të kërkesave tona. Do ta nisim me Gledisin ose Buçkon, siç e njohim të gjithë dhe unë e mirëpres në studio. Buçko apo Gledis, si të thërras? Buçko. Si njofim ishim për Buçko. Është nopka jote. E ke patur që kur ke qenë i vogël? Jo, që i vogël jo, në fakt, në momentin që kam nisë duke bë videot në Instagram dhe TikTok, në atë moment e ka lindë kjo pjesa Qau Buçko që të bëjë një hapje për videot. Edhe... Tani, ishte ideja jote? Po, apo po. Apo ishin ndjekësit ata që të thërris një kështu? Jo, ishte ideja ime, dhe më thënë, doja gjeja një hapje interesante për çdo video që bëja gatimet dhe recetet e mia dhe gjeta këtë pjesën Qau Buçko edhe. Interesante, në fakt po. Në fjalën Buçko e lidhi me dikë i cili është pak më i mbushur, po ti dobët ti je, kështu që jam dobësuar shumë tani. Je dobësuar shumë, të dobësoj fermë? Më ka dobësuar pak. Pse? E përjetove me stres apo çfarë ndodhi? Jo, domethënë fillimi ishte pak ndoshta i vështirë ajo pjesa kamerave, duke qenë se ishte edhe një eksperiencë shumë e parë edhe për mua, domethënë që nuk kisha mësuar dhe me kamerat dhe me televizionin dhe me gjitha këto. Edhe ndoshta ishte ai fillimi, po më pas jo, e mora vete ndoshta dhe... Dhe e ke shijuar. E kam shijuar. E konsideron një eksperiencë të bukur, besoj, një nga më të veçantat që mund të kesh patur, duke qenë se nuk, siç e the edhe ti, nuk ishe mësuar me mediat, me kamerë. Vërtet ka qenë një nga eksperiencat më të bukura, edhe pse njerëzit aty mëna kanë qenë shumë të bukur gjithë, kështu që të mungojnë? Më mungojnë, po, absolutisht. Je mësuar me rutinën tënde këto ditët që ke dalë, si të duket? Mirë, domethënë akoma duhet ta të përshtatesh normalisht se kur shef shumë njerëz edhe aty ishe në një pavarësisht se hapësira dhe aty ishte shumë e madhe dhe kjo na ka ndihmuar gjithëve, domethënë që të jemi edhe më qetë edhe më solar siç thonë edhe. Ato, kështu që mirë, deri tani. Cila ka qenë vështirësia më e madhe tani që je kthyer për ditëshmërisë tënde që të ka ndryshuar me sa duket nga ajo për ditëshmëria që krijove në fermë, dhe është më e vështirë tani ti rikthehesh? Po jo, le të themi jam mësuar dhe me rutinën këtu, domethënë e marr shpejt në dorë gjithçka që kam pas edhe më para, kështu që ishte disi këtë telefonoj më parë në fillim se dilja, nuk dija këtë merja në telefon më parë, këtë të shumë se kisha shumë mesazhe gjitha këto. Dhe cila ishte telefonata e parë? Familje, sigurisht, dhe grupin tim Lema në shoqërinë time që kam telefonu direkt. Ishte kishte munguar më shumë nga të gjithë? Një pat e mesët që akoma nuk kam mikë mi pa, dhe më thane, dhe normalisht familja, shoqëria, gjithë kanë mungu në atë pozicionin e vetë që kanë... Sa ditë u bën tashmë që ke dalë? U bë gati një javë. Një javë, po. Me kë ke kaluar më shumë kohë gjatë kësaj periudhe? Me shoqërinë apo me familjen? Pak me familjen, pak me shoqërinë, tani pres që të shkoj direkt edhe te nipat e mesa që kam në Itali. Mirë, besoj që tani ti ke parë edhe nga jashtë fermerët, fermën në tërësi. Si të duket e parë me sy tjetër, jo duke qenë aty një lojtar? Shiko, është një reality show vërtet shumë i veçantë, le të themi. Është një nga më të bukurit, le të themi, që ka bërë Shqipëria deri tani, se domethënë aty brenda është
shumë e bukur se ti mëson shumë gjëra aty mrena. Mëson gjëra që ti nuk kishe menuar kurr një që do të bësh, domethënë. Dhe besoj që ka qenë një gjë shumë e bukur, domethënë. Kur e futur në fillim e prisje të tillë? Jo, nuk e kam prit kaq të bukur, domethënë. Kaq këtë rrugtim, kaq fantastika aty mrena, domethënë që ti bëje si punë, edhe punë të shtëpisë ne kemi, domethënë, si përditshmërinë tonë dhe aty bëshim dhe punë të stalles dhe punë tjera që ndërtonim ato stallat ose këto që kemi bërë. Që thonë dhe italian, prendi larte me tilo da parte, merë artin edhe vendosë në divin tjetër, që çdo gjë do të duhet një ditë në është, apse jo edhe mje ljarë opës kujtë djetë. Nuk besoj që ti do i kthesh punëve të fshatit, po jo, kuzhina është ajo absoluti, pjesa jote dhe gjërat bio, rritja e gjërave bio, nëse në të ardhmen do të duhen për të patur një kuzhinë tënde, një restorant, apo cilat mund tjenë ëndrat e tua. Cila ishte ajo gjë që të surprizoi më shumë brenda fermës? Ti e the pak më parë që nuk e prisje kaq të bukur, po ndoshta diçka që ishte totalisht jashtë pritshmërive të tua dhe që ose e shijove më shumë, po ndoshta edhe patë vështirësi për t'u përshtatur. Jo, gjëja, dhe më thënë aty brenda ishte se ishe në aktivitet gjatë gjithë kohës edhe kishe dhe sfidat. Pjesa më bukur kanë qenë këto sfidat, dhe më thënë që i kam shiju në maksimum. Ndo është edhe pse i kam fitu, po kjo ka qenë gjëja më bukur aty brenda, dhe më thënë që ti kishe, dhe më thënë, gjithë më një mundësi të dytë, dhe më thënë ishte në varsi tanë, dhe më thënë që ti që ndrosh. Ti jep një mundësi të bëjë një sfidë dhe ti du të luftoje që të fitoje atë sfidë. Si përjetoje ti sfidat? I merje me frikë apo në përgjithësi kishe besim të kjo që mund vinte? Kam pas gjithmonë besim këtë vete, dhe më thënë të sfidat kam qenë shumë i sigur, në gjithë sfidë që kam pak, kështu që... E kishe menduar, po? Sfida më shumë ishte ajo kur dola me Valerin, kam qenë vërtet shumë i qetë dhe nuk, dhe më thënë, isha dhe përgatit pak si kur do dilja, po e mora me shumë qetësi dhe nuk e di si i fika i neza gjitha to edhe fitova, kështu që... Ajo ka qenë pjesa më bukur, domethënë, e sfidave që e kishe menduar që mund të ishte pikërisht kualifikimi, thyrja e rregullave nga një djalë që ne e kishim parë nga ekrani gjithmonë të rregull, të qetë, atë djalin që dukej shumë i kujdesshëm, çdo gjë që bënte atë ishte pikërisht thyrja e rregullave që do ta kualifikonte. Jo, në fakt se kisha menduar, domethënë ishte po, domethënë e pasha zarfin që më kurrizoja shumë që edhe Elsa vinte edhe më thonte do bëjmë diçka shumë bukur edhe u kurrizova shumë edhe kur mblodhi xhanat i solli aty. Pasha të zarfin, unë e hapa shumë pak atë zarfin, me të drejtë, lexova koncerte dhe iku, që ma betë, po që, nejse. Periudha në Ara Mera si ishte ato ditët me Videa? Kanë qenë vërtet shumë bukra dhe ato. Kanë qenë, edhe kjo, do më thënë, unë një mora gjithë eksperiencen, gjithë bukra në kësaj eksperiencen, do më thënë. Edhe në Ara Mera si kem kalu shumë mirë me Videa, do më thënë, kanë qenë 4 ditë, shumë të bukura, domethënë, ne kemi eksploruar në maksimum çdo cep, nuk kemi lënë duke kërkuar dhe eri që hangër mban pasta të gjitha ato, ka qenë ajo video virale me Gomarin, është bërë fantastike. Po. Ai pak e prekse se Brownie jon po që është më i qetë. Po nuk ishte mësuar. Jo, jo, kjo. Fakt të paralajmëroi ditë atë. Më paralajmëroi. Po mirë, ngela në kënd pak të nuk përzova totalisht. Daljen e prisje ishte e menduar që do të ishte momenti që do e lije fermën, të erdhi keq, besoj se sidomos kur je më afër me finalen. Absolutisht, do doshe që ti merje maksimumin kësaj, do më të ndarit dhe në fundet dhe ti provosh dhe loj sfida që ti e beta të brenda. Po që, kishte... Ti e the pak më parë që të mungojnë fermerë, të mungojnë ferma në tërsi si eksperiencë besoj, po me këu lidhe më shumë aty. Kush janë personat që të mungojnë, ta shme që e ja? Më shtëm të drejtë, unë jam lidhë me gjithë atje, se gjithë kanë qënë shumë të mirë, po veçan ti unë falendroj dhe Marianën që më ka një shumë afer që nga fillimi, Florin, edhe me Florin kam një shumë, Ditean, kam një të me Dionisin, Albanun, ka respektu shumë. Me gjithë, do me thënë edhe Rinisin, Baby Gjin. Pse e le Baby Gjin për të fundit? Ja, ja, se lash, do me thënë me gjithë tash që nga fillimit, do me thënë nuk di kë e mërë të thush më para, po... Vërtet kam kalu shumë mirë me gjithë aty më rëndë. Tani një puthje për shkak të rolit me Baby Gjin, u bë virale, u komentua, u diskutua shumë, po edhe ti vetë kur dole the që do të aprisje jashtë Baby Gjin, apo ishë ndronë këse deklarata si e shetë tani nga jashtë Baby Gjin, si ju kalonit shumë komik një tjetër. Po, jo, është një vazhë shumë e sinqertë, shumë e mirë, dhe më thënë, ka një busqeshi shumë damel, një të folme shumë të lezeqme edhe, qofim të shikur dalë jashtë, nuk e di. Ka një është rikëthyre dhe Dionisi në loj. Po. Dhe kanë qëndruar shumë bashkë. Po, e bërë gjeloz? Ja, absolutisht. Tjeshtë, unë kam shprej një pëlqim për Baby Gjin. Pastaj nëse nuk është reciprok nga anasaj, është shumë kuptushme, normalisht.
Po që jo, xheloz jo, se tashim nuk është se unë rash në dashuri koka ka me bebeqin, thjesht një pëlqim normalisht. Si mendon se mund të shkojë? Ndoshta mund vazhdo të jashtë, po nëse jo. Si mund të shkoj mes të dyve? Se duket se ka një pëlqim. Shumë në fakt e komentojnë që Dionisi e pa që Baby G ishte një personazh i cili pëlqej shumë jashtë dhe e ka si strategji loje. Ndërsa nga ana tjetër duket se Baby G e pëlqen, ndjehet mirë në praninë e Dionisit. Si e gjykon ti? Besoj nuk vjen mirë kur e dëgjon këtë, po. Nga çfarë ka shprehur dhe ajo atë. Jo, domethënë i shoh që janë shumë simpatik të dy edhe të dy, domethënë nuk është se jam xheloz nga kjo pjesa këtu, domethënë. Se ato që nga fillim janë konsideru shok, ndoshta Baby Gina se kanë dinë më shumë, le ta shpreh. Të vjen keq besoj. Keq. Shiko, të thash, Baby Gina është shumë e mirë dhe meriton më të mirën, do më thanë, kështu që nuk... Nëse ajo ndihet mirë, unë jam, edhe unë jam mirë. Si është vajza jote e ëndrave? E ëndrave. Sa i afrohet Baby G për të ta bërë pak më të lehtë? I afrohet ke pjesa që është shumë pozitive, shumë energjike, do të ka shumë energji kjo te kjo pjesa i afrohet. Edhe më pëlqen njerëzit që kanë shumë energji, shumë. Që kanë energji të mirë. Në fakt, ajo që është raporti mes teje dhe Baby G nuk është parë vetëm nga ne, nuk edhe publiku, po edhe njerëzit e tu të afërt, ne kemi pas një prej miqve tu i cili e ka komentuar atë që ishte raporti. Nuk e di nëse ti ke patur, e ke parë, po e ata ta ndjekin ndoshta edhe për ta rikujtuar pak për publikun atë çfarë ka thënë kur e kemi patur në vizionin e pasdites. Pra, ato dy përshtaten shumë njëri me tjetrin, janë dy tipa që nuk e vrasin trurin prasi gjatë ti brenda, dikohen nga jashtë. E dy, dikohen, e dy, pa e shumë nuk e shprej, po që ka, diska me shtyre dyve të ndodhe shumë të diska me ndodhe. Po, buqë i shtu që të dashërohet, te ka e, nuk ka fare barira, i me shëtëton diska e arrim të bëjës, dhe buqë nuk ka për mëndime fare, për në që ka që djetë vetë të rësuar, për buqë nuk ka rënë që se a është e famshme, nuk është e famshme, është e shkolluar, nuk është e shkolluar, a ishë një shumë i tjeshtë. Në të dy gjinë e kanë pak si më shumë që e zishtë. Dukën si më të afruar, e të dy gjinë afruat, edhe ka dëndohet diska shumë shpetë besoj. Dhe nga dy gjinë është njëri shumë e hapër dy gjinë. Tonë edhe buqë i përqenë njëri që flasin të hapër, ka qëpë të gjoj, të diskutoj. Ka një gjë për cilë nuk je dakord nga qëfar ka thonë? Ja, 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 unë jam shumë mirë. Është e vërtet, ndoshta dashurohem shumë shpejt. Kam pëlqime të shpeshta, domethënë. Po, jo, është e vërtet, domethënë. Edhe fakti nga që unë nuk hodha një hap më shumë në me Baby G-n, ishte edhe fakti se nuk doja që edhe të shifte ndoshta si pjesë loje, ose që du që kjo gjë të na faktorizoj dhe të na lej më gjatë aty, sepse edhe nuk e vazhdova ashtu aty, mundësisht e kam thënë te Baby G-s nëse do ndodh diçka mund ta vijojmë jashtë, e kupton? Dhe prandaj nuk doja që ta përdoja ndoshta edhe si strategji për që njerëzit mendojnë që unë po e bëj thjesht për lojë edhe për me qëndrua aty brenda. Një gjë në fakt ka thënë Dionisi, ka thënë deri në finale nuk ka puthje. Pastaj jashtë të shohim. Se kisha një gjë. Se gjë ka thënë, kështu që do duhet të shohim se kush do tjetë pretendenti që Baby G do zgjedhi, se duke cikur është një luftë mes të dyve, nuk do doja ta thonim kështu, po për shkak se tani është Dionisi brenda dhe kanë edhe këto përqafimet me njëri tjetrin kohën që kalojnë bashkë. Ti je gati ta presësh sërish, më the, kështu që e sheh për më afat gjatë si marrëdhënia. Ta shohim se si do vazhdoj rrugtimi i saj aty brenda, normalisht nëse shpreh pëlqime të tjera. Në fakt edhe nga smimet e fermerve të tjerë shpeshherë ndikojnë, apo jo ka patur komente, një nga komentet që ka bërë edhe Çiljeta ka qenë që shkojnë shumë bashkë. A jesh gënjur nga kjo gjë, pra të zgënjen të mendosh që mund të ketë fermer të cilët thonë fjalit të tila duke pa raportin që keni patur? Ja, absolutisht dhe se kush ka opinioni vetë, e shë matësurin e vetë, do më të në gjithë dëlloj mardhënjë, kërë që nuk më bezdis fare. Nuk të bezdis, nuk të vjen kesh. Ja, ja. Nëse Çiljeta menon që ato shkojnë shumë mirë, se jo. Se jo. Mirë, nëse do të kishe Baby G-n për para, a ka një mesaj që doja jepi, ka diçka që doja thoje? Që ta shijoj maksimum këtë moment që është aty brenda dhe venosë më të mirën për vete, du më thënë, si kur ta ndjeja, du më thënë, nuk është
Patjetër, gjërat do duhet të shihen jashtë, sidomos që nuk janë dhe kamerat, edhe nëse është diçka për të ndodhur patjetër jashtë do zhvillohet edhe me më shumë sinqeritet, siç e the ti, jo për strategji të lojrave, sepse aty janë ndjesitë në mes. Ke shumë miq besoj brenda fermës, po duke i parë nga jashtë, kush mendon se do të jetë ndoshta ai që do rezistojë deri në fund dhe do ta prek finalen, duke përfshirë këtu edhe sfidat? Shiko, do më thanë, jemi shumë të surprizum edhe nga gajse, nga këto sfida që jepen gjdo javë, do më thanë, nuk arrin të kuptosh se kush vërtet mund shkojnë finale, do më thanë, se mund ndodhin të papritura që mund binë dy lojtarë shumë të fortë edhe njëri du të legarën. Shikoj në finale, besoj, Flori do reflektoj tani që është në Ramerës, edhe atje që të sorë, se unë kam provu, kem kohë edhe të menosh qëra. Edhe mendoj që mund tjetë një nga ato që mund të shkojnë në finale, Albano, Dionisi besoj, duke qënë se ka dhe një popularitet shumë të matë që një, edhe është karizmatik. Edhe mund tjetë ose Baby G, duke qënë se është shumë e fort edhe në sfida, ka të rëgu vetën që është vërdet shumë e fort në sfida, po edhe Diteja mund tjetë në finale, dhe me thë nëse janë 4, jam mes Baby G's dhe Ditejas, dhe me thë nëse si... Cilat janë ato reflektime që duhet bëj Flori si pas teje në Aramera, duke qënë se the që do t'i shërbej si reflektim? Ka gjërat të cilat si pas teje do duhet t'i ndryshoj si sjellje brenda fermës? Shiko, se Flori është një personaj që du t'a njohë, është, dhe me thënë, po i qëndrove ofre dhe punit e me të është, është vërtet shumë karizmatik, se kam po shumë komente që ndoshtë të shifet si shumë serios ndoshtë nga jashtë, po nuk është ashtu. Ka patur dhe komente që a i të përdorë të ty. Po, edhe ta janë ashtu, po nuk e kam po ashtu, dhe me thënë. Fakti që unë kam kalu mirë me Florin, kanë qënë që nga ka lidhë puna, sfida, që gimba organizimin e gjithë të lojgjoj, që gimba të mrena, dhe me thënë. Nga shkonë të shumë mirë, dhe me thënë, pjesë. Edhe që kur bëm ato që nisëm të bëm beton, edhe kur bëm kasollën, le temi kim pas një kimi shumë shoqërore me Florin, edhe është dhe person fani, nuk e di pse është pa pak nështë ta... Pak si arogant, po thua në sytë. Jo, serios, do me thënë, se e ka dhe seriositetin shumë, edhe ka dhe pjesën fani, do me thënë, kur sheshtë Florin, bë vetëm me sheshtë në mënyrën se si sheshtë. Se si e thotë. Mirë, një pyetje të fundit, duke qënë se ti do të shëndrosh edhe me panelin e do të diskutojnë për situatat, koncertin që besoj e ke ndjerë vetëm, pa keshë nuk ishe pjesët, dhe që ka të bëjë ndoshta me pasionin, profesionin tënë që është guzhina. Ta shme jedhe shumë i dashur për publikun shqiptar, kështu që besoj kjo edhe të ndimon më shumë. Shiko, me thënë drejten, akoma nuk kam vendosë, dhe me thënë pata dhe ofertën e Aramerës që me erdi, nuk e di, dhe me thënë duhet të kalojt pak dhe një dy javë që të reflektoj se si do vazhdoj rukëtimin ti me guzhinën, a do të vazhdoj në një restorant, a do të vazhdoj me këto videot e mija që bëjë këshu dhe... Jam në një moment të pak fans. Mirë, ne të shkojmë në këtë moment të një apsir publicitare, dhe rikëthejemi vetëm pas pak, Bushko do të qëndrojmë e ne, po do të nga bashkojnë edhe dy miqtë të tjerë.